Në pikun e sezonit, zona turistike e Shëngjinit u përball me mungesën e energjisë elektrike gjatë ditës së premte. Shkak për këtë situatë u bë djegia e kabujve, pjesë e dy fidrave që furnizojnë me energji këtë zonë, nga një zjarr që ra në orën 4 të mëngjesit pranë Knalles. Kabujt u shkrumbuan nga flaket në një gjatësi prej 60 metrash, duke lënë pa energji elektrike 4416 abonent familjar dhe privat në pjesën e qytetit dhe bregdetit të Shëngjinit. Mungesa e energjisë riktheu gjeneratorët, ndërsa operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike nisi më njëherë punën për riparimin e dëmit të shkaktuar nga zjarri. Në terren zbarkuan 5 grupe pune, ndërsa rreth drekës energjia u rikthye. Ndërkohë kanë nisur verifikimet për të zbuluar autorët e zjarrvënies, që solli djegjen e kabullit elektrik.